Dorina, ti ke mundur të bisedosh me shumë maturant gjatë kësaj kohe. Cilat janë arsyet që i detyrojnë ata të largohen nga Shqipëria dhe të mos i vazhdojnë studimet në Shqipëri? Për Enaldo, fenomeni që vjet re në fakt edhe në bazë të shifrave që ne kemi marrë nga informacionet e zyrtare nga qendra e shërbimeve arsimore vjet re që vit pas viti maturantët kërkojnë dhe aplikojnë për të studiuar jashtë vendit. Është një trend të ndryshë në fakt nëse më herët maturantët prisnin për të përfunduar studimet në Shqipëri dhe më tej për të larguar nga Shqipëria, këtë herë vjet re se maturantët po zgjedhin si fillim të shkojnë për të studiuar jashtë vendit, por edhe për të jetuar. I riu që sapo ndoqëm është Mario Popa, është maturanti me rezultatet më të larta për këtë maturë shtetërore që sapo kaloi dhe ai ka zgjedhur që të shkojë në Gjermani për studiuar me një nga degët e mjekësisë, po ashtu ai jetën e sheh jashtë Shqipërisë. Nuk e mendon pra rikthimin në Shqipëri. Si ai janë të shumtë maturantët që veprojnë në të njëjtën formë, në bazë të dhënave që ne kemi grupuar. Në vitin 2018 kemi pasur 8609 maturantë të cilët pra kanë pohuar në formularin A1 që do të aplikojnë për studime jashtë vendit. Ndërkohë që kjo shifër ka ardhur në rritje, në vitin 2022 kemi pasur 11887 maturantë të cilët kanë pohuar në këto formular që kanë plotësuar në shkollat e tyre se do të aplikojnë për jashtë vendit. Arsyet janë të shumta, të cilat i çojnë këto maturantë për të studiuar jashtë, e mendojnë jetën e tyre jashtë, mendojnë se sistemi arsimor është më cilësor jashtë vendit, ashtu edhe siç tregojnë studimet për këto universitete. Këto janë arsyet pak a shumë që i shtyjnë maturantët për të shkuar, për studiuar dhe për të jetuar jashtë vendit.